Krasniqi, ku du me bisedu pak une. Po qa ki me thonë, zotri Krasniq? Krasniqi du mi thonë që edhe i kom thonë djallit vogël edhe ko des mos më qoni në Kosovë shtu më thera Gjermanijes. Opa. Se shtu i kom thonë. A i ke thonë, bile? I kom thonë. A mendon që ka me mbajt amanet? Ka me bajt pa qore. A bori që del këtu, që a ka dol pranvera, e ka ngjyrën më të mirë se bori i Kosovës. Po. Atje i ka dol floka. Jo, edhe këto mirë është, mirë është, mirë është. Mirë është. Po unë e pjo ves juve që jeni kon ju, ku ju ka pëlqy ma shumë? Në Kosova, Unë për Ku e vete keni qenë Kosovë po- nuk e ndroj me asgjë. Ti tha jam kon Itali. edhe në Po kam qenë në s'ka- Itali, kam qenë në Turqi, kam qenë gjithandej, po jo, Ne, nuk e Turqia ndroj. Nëse përmes bazis së Kosovë është. Mirë, Në okej, Itali mas ku ki qenë, okej, kam jo, nuk e kisha ndru asnjëherë. Në Itali ku ki qenë? Në Itali Në qenë, Veneci, kam në Veneci kam qenë. E, veç Veneci nuk shkohet, veç në ujë, ti shkon një kënena, këqyre Mirë, dhe okej, edhe në qytete tjera kam qenë. Ti të rritën mushknit, Kosovë, kur po vina me ballon O, prap se ndroj Kosovën. Në qymyri të bërë Kosovë, u knaqëm. Prap se ndroj Kosovën. Qa do me bo, zotri Krasniq? Shka du me bo në Gjermani edhe gjenazën se du në Kosovë ma pru. Që tu më therë në Gjermanijes? Qenë ke shumë serioz. E ke këta shto ketë seriozisht apo? Edhe që ata që po thojnë, o, janë për në Kosovë, a dish, ma mirë, o, janë në Kosovë. Po ata gratë i kajnë pi Dubajt, ata Gjermonka, se kush e ka o, gruën pi Kosovës, hojo është era Kosovë, jenë, shpita me vjera Prizren. Po bëna ki ata i kajnë gratë që i kajnë zoja, veç frizura, rrinë pasqyre, edhe të na nuk kërkojnë ojën e mire. Po. Mirë, po, Ti je në Gjermani në era Prizren a vje, këtu Prizren shkruan shpita me. Kret, kuzhina o Prizren. po vje mirë, po vje mirë që traditat fakte nuk harrohen. Po normal nëse je kosovar dhe shqiptar, s'guxon me ndru tradita. Po, sigurisht. Faleminderit shumë zotri Krasniq, përshëndesim Kaloni shumë. mirë, bukuroshte që po na ndreqni mramjen, i kini temat e mira.